Të dielën ora 19 në stadiumin Loro Borishi do përballen Vllaznia dhe Beslidhja në ndeshje që do përcaktoj fatin e skuadrës e cila do luajë në Super League sezonin ardhëm. Lezhianët e trajnerit Elvis Plori kuptohet që do tentojnë të bëjnë surprizën e madhe, por në kampin shkodran mendojnë ndryshe. Trajneri Sendedja në prononcimin e tij për media një ditë para ndeshjes e shprehur i bindur se skuadra e tij do fitojë dhe do mbetet sërish në Super League. Kundërshtari unë e kam mjek në kategorinë Kolum, por takimin e fundit me Pogradecin është i kundërshtari që duhet respektu, por nuk mendoj asnjë gjë tjetër. Me bisedat që kam pas me skuadrën, me kohën që kam dispozicion, me kushtet e mira që na kanë kriju sponsori Alban Xhaferi që jena këtu në Grumullim, kam pas kohë edhe për seancat servitore, edhe në bisedat me ta, që është një kuptohet, që ja thatë edhe vetë, janë fatet e sezonit, është një impenjim maksimal nga të gjithë, janë të përgjeshëm gjithë. 18 lojtarë që janë në grumullim, pra kuptohet, ata 11 që do të përfaqësojnë, do të fillojnë lojën, mendoj vetëm rezultatin pozitiv që është fitoria për 90 minuta. Kjo kuptohet, nuk arrijet vetëm me dëshirën, dëshirat janë mbrëmë, por ka i logjik lojët, që data zjarin ma ante logjikës dhe kuptohet e që edhe cilësin pa dasht me ullë blerët e kundërshtarit, edhe cilësia në skuadrën tonë është ma mirë se e kundërshtarit. Pas ndeshjes së të dielës, trajneri Dedja do ketë në dispozicion edhe mbrojtësin Malota që rikthehet pas kualifikimit katërjavor dhe po ashtu nuk do të ketë as futbolliste të pezulluar me kartona. Një arsye kjo më shumë për të hedhur në fushë formacionin fitues, atë me cilin do të sigurojnë qëndrimin Super League edhe për një sezon tjetër.